Përshëndetje, sot do të bëjmë një aktivitet të bukur, një flutur. Tash, ja nisim duke marrë shtaga dhe duke i ngjitur me ngjitës të nxehtë, silikon. Pasi se i kemi ngjitur shtagat, do të vumë penin që kemi bo dy pika me silikon të ngjesim fluturën. Do të ngjesim fluturën me ngjitës të letrës për mu bo si kjo. Dhe kemi ngjitur fluturën dhe tani mundemi të frymë.